Kjo ur, 260 metra i gjatë, shërben si pik kalimi për banorët e 7 fshatrave në Tepelen. Ura e Beqishtit mbi Vjoz është amortizuar vit pas viti, ndërsa banorët shprehin shqetësim se dëmtimet e saj mund të sjellin ngjarje tragjike. Dërasat janë kalbur duke rezikuar sigurinë e kalimit mbi ur. Ja, shikoj, janë kalbur, që kur vajtë në dogat që janë? Sa vajtë në këtë gjëndje? Është ndërhyrë ndonjëherë? Po vajtë i vita që është. Për thirrje bashkisë të Pelenës që të marri masat të ta rregullojnë urën. Për rrezikshme është shumë sa s'ka më kujtuaj. Prindrit thonë se më problematike është situata me fëmijët që rrezikohen çdo ditë teksa kalojnë lumen. Fëmijët e vegjël që kalojnë u futen këmbët poshtë, drasat janë të kalbura. Vem fëmia në shkollë, dy herë ditë apo është lart. Kan frik. Kalojnë fëmijët e vegjël edhe mund të thuaj këmbën, mund të bjerë në lum, jo sa është lumi i rrezikshëm. Është lumi i madh. Ura është ndërtuar rreth viteve 1819 nga Alipash Tepelena. I vetmi investim ka qenë ai një qytetari holandez, rreth 10 vite më parë, i cili pasi pa gjendjen e urës, i bëri fotografi dhe mblodhi në Holland 30.000 euro për restaurimin e saj. Prej vitesh objekti nuk ka përfituar asnjë investim për restaurim, ndonse përfaqëson një monument me vlera kulturore dhe arkitektonike të zonës.